Shkëlqen Berisha pozon me fëmijët dhe janë rritur kaq shumë. Shkëlqen Berisha rrath poston foto personale, por sot pas shumë kohësh ka postuar një foto të veçantë. Themi të veçantë pasi Shkëlqeni shfaqet me dy fëmijët e tij, Medina dhe Lajdoni. Dy fëmijët e Shkëlqenit janë rritur shumë që nga era e fundit kur i kemi parë. Medina duket si një zonjush e vërtet shumë elegante, ndërsa Lajdoni me kostum një kopje të atit. Shkëlqeni me dy fëmijët kanë marrë shumë komplimenta dhe urime nga ndjekësit. Kujtojmë që Medina dhe Lajdoni jetojnë në Suedi.